Atjera. Pra ne do duhet që ne bëjmë të gjë. Për shembull ditën e hënë ne kemi seancën plenare që janë 5 institucionet e drejtësisë. Do të ketë debat nga ora 10 deri në ora 5 pasdite. Do të grupi parlamentar do duhet të bëjë një betejë parlamentare do të thosha me nivelet sa më të lartë dhe konkrete. Jo të dalim e të merremi me drejtësinë godas, nuk kemi opozitë, nuk kemi në opozitë me drejtësinë, ose nuk kemi në luftë me drejtësinë. Jemi në luftë pa diskutim me krimin organizuar, jemi në luftë me korrupsionin, jemi në krimin në përplasje me mazhoratën, por unë mendoj që do duhet që edhe qasja jonë të jetë kujdesshme me institucionet e shtetit, se fund fundit janë institucionet të një shtetit demokratik të cilët ja sot do jetë dhe nesër, do duhet korrigjohet pa diskutim. Po të jetë dhe mua personalisht, mos kujtojnë se unë jam i knaqur me spaku, me punë spaku për 90, absolutisht jo, apo me gjivon. Por ama unë e shikoj në sensi pozitiv, në syrin pozitiv, sepse fund fundit, po mos ishte kjo spak, po mos ishte kjo GGO, ne do këshim gjelë të retorikë politike, korupcionit, të cilët ne do ngrenim në parlament, apo do ngrenim ku do që të diskutonim. Po mjafton dhe se kur një element i mëse mëgjerance, një person X, ku do qofte aji, dhe ishe për para drejtësis, do të thotë që materializohet që ekziston korupcioni. Jo më kur jam me dhjetra, dhe diskutohet që tjetë akoma. Pra ne unë të mendoj gjithmon këte që thash pak për para. Pra mesajin që ka për cilë të si forët politike, edhe imajin që ka të si forët politike. Ok, ndërko, dashë ju keni qenë prokurore, një një shumë mirë sistemin e drejtësis. A duhet të korrigjoj pikpamjen e saj Partia Demokratike ose një pjesë e Partisë Demokratike sa i takon spakut dhe aktivitetit të spakut, sepse ka vazhdimisht akuza në drejtim të prokurorve, të krejot institucionit dhe drejtësis në tërsi. A mund të ecet drejt zgjedhjet ardhshme me këtë retorik, apo do tjetë dëmshme për PD-n? Dëgjoj. Qendrimi im dihet, dhe po them, edhe si ish prokuror 15 vite, edhe duke njoh kolegën e mi, nuk pretendoj që të gjithë janë të kulluar, nuk pretendoj që s'ka ndikime, nuk ka subjektivizëm, absolutisht, nuk mund ta themi gjë të tillë, po jam i qartë, edhe në rastin e zotit Berisha e kam bindje dhe jam i bindur mënyra se si po bëhet ndjekje penale nga zoti Berisha, për mua është një ndjekje që një hetim ose një ndjekje që nuk qëndron penale, sepse po ta them ai akuzohet, zoti Berisha akuzohet për një DKM kolektive, dhe kam thënë dhe kam shpjeguar që njëri tjetër nuk e thot, nuk po dua që të marr, po dhe mbrojtë zoti Berisha të gjithë. Në shkuptim, kolega, kemi parasysh për një DKM, të cili pavarësisht që DKM është, nuk ka emrin e dhëndës Ali Berishës, jam marrë për maltezi, absolutisht, jemi qartë, apo djallit apo të vajzës ati. Ajo është një DKM për pronarët, për ish pronarët, dhe du të kemi gjithë parasysh, që një DKM kur del ka inisiusin, që institucioni, ka zyren juridike, apo zyren të cilët e nis nga institucionin e rastin e një ministrie, apo të një institucionin qëndror, pasaj përcilët në gjithë kanalet tjera dhe është fundit, pasaj mbede qeveris dhe kryeministri të cilët të votojnë. Nëse kryeministri ka individuar, ka kërkuar informacione, ka tentuar të inisiusit, apo kushdo pare të cilët si qenë organizmet e shtetit, atëherë kjo është tjetër problem. Por fakti që deri tani nuk kemi provat të tila, të regon prajët, atëherë këthejemi në anën tjetër. Të një rraset të tjera të cilët kemi rrasin e kryetarit bashkisë të Tiranës, të cilët e ka një vendim këshillë bashkjak të cilët ka uzurpuar kompetentët të këshillë bashkjak, apo të qeverisë në rrasin senatorëve të cilët ato për sëri janë marrë këto VKM dhe janë nëshkruar nga kryeministri apo nga zëvesë kryeministri, kush është, do të thotë që e njëta si atë është edhe me këto. Pra nuk mund të ndodhi që ti merë nga si për zotin Berisha, edhe nuk merë, nuk të adhik, kurse për internatorit për rraset tjera i merë nga poshtë, filon nga roja, nga shoferi, nga drejtori, edhe nuk vetëm më lartë. Kjo pra është që është qasja. Por ama në anën tjetër, absolutisht nuk do duhet kushdo element qofta i. Edhe qofta zotin Berisha. Unë e kuptoj që zotin Berisha ka problemin e ti personal, me njëra se si po ndigjet penalisht, sepse po të ndigje, po e them me gojen plot, po të ndigje për tendera, për koncesione, për gjëra tjera, unë do të thoje, do të mbylli gojen, sepse do të ketë një gjë konkreta. Por fakti është që deri tani u bën muaj, një VKM dhe nuk po shkon, se në fund fundit, VKM atëherë du të shëtua, u zjatë prapë 3 muaj tjera, kalote në gjykim, marote gjykimi, t'jep një gjykimi. Nëse është strategji për ta penguar
ata për mos kandiduar, gjëra të tjera pastaj kjo le shtege dhe hije dyshimi dhe kjo jep të drejtën që zoti Berisha të reagojë me këtë qëndrimi, por prap nuk is edhe unë nuk jam dakord që të i kohën me nga kushdo individ, që ojnë nga zoti Berisha, nga zoti Meta, apo kushdo të individ tjerë, që të shkoj dhe në fund gjuha dhe grushin dhe institucionet të drejtësis, sepse po të them, përsëri, po përsëris, që spaku nuk meriton të dhije, absolutisht, por ama, po them, një fjallet për përdojt një notë që për mu, po edhe një pes kaluse e meriton, që të ka dhërë individ për para drejtësisë, të majorancës, sepse nuk do ishe pa mundër që pa që spaku t'jeni sigur që do kishe kur një kryetar bashkije, apo një kryetar bashkije, një minister, apo një ish minister, një ish zëvendës kry minister, apo tjerë, personat të tjerë me pushtet të fort politik, që do ishe për para drejtësisë. Edhe unë këshu e shikoj, sepse ka dhe një historik gjëja tani, do të me shikuar për para pak viteve, ku ishin këto, nuk ka patur korupcion, po sigurisht ka patur, a ka patur individ politik të cili ka shpëtruar detyren apo kam bërë korupcion, të cili edhe në perceptimin qytetare egzistonin, edhe nuk ka qenë shkuar për para drejtësis, dhe kjo më smendoni, kur e përdor Rama, përdor majorantët jo të shmerit e tyre. Jo, kjo nuk e shmerit fare e tyre. Po fare e politikë shqiptarë, më po fare. Është shtetë të bashkuarët e Amerikës dhe faktorit drëgëmtarë, 1000%. Dhe për këte jam i bindur. Sepse, po t'ishtë, po mos kishtë, po t'kishtë qimë, po të shqenë politika në këllë, mos kësharë dhe degradimit, dhe shkatarimit, nuk të ishe nevojt që patët e reformë drejtësi, ka që të fort, ka që të më, pse, të më arritin djerë e tje pra, që edhe emërimet, edhe transferimet gjitha presidentë republike, apo që ishen ato këshillët këllë gjë, apo këllë për që ishen të progoris, meni para, emëroshin gjyhtarë gjukatë kushtetuse me para, emëroshin gjyhtarë gjukatë e lartë apo progoror me para, edhe tani këtu jetojmë, edhe i tim, në njojmë shumë gjëra. Së mu të them për të gjithë për ishë presidentet, absolutisht, përse së mu të progojash kur Recep Bejdanin apo Sali Berishin, kur ka qenë atëherë i korruptuar me emërime për progoror e gjyhtar me para, absolutisht, edhe Alfred Mojsion, a ku tonë. Por tani, kemi parasysh që ka ndodhë gjërat të tila, edhe pikërisht erdhin e këtëri që u pa që nuk ka dhe, edhe e kam thënë dhe kolege, tani, këte spak, të drejtësi, që fatkejsisht është, fatkejsisht një pushtet tjetë, si drejtësia, po të regulon edhe bën opozit edhe lufton që të pastroj politiken. Edhe kjo është mjaftë e rëndë. Por ja që da politika ka të shuar vedhën dhe dhe të problem. Edhe këshu të bëndot. Edhe unë them që kjo gjë do vazhdoj për para, duham apo s'duham ne, element për politikët të cilët janë të në vepra penale, të rënda, jeni sigur që të shkojnë për para drejtësis në çështje kohë për këto, dhe këte e kam bindje. Edhe unë kam thënë dhe po e përsëris, edhe e komision antikorupcion të cilët të ngritur, për mua është me një pikpyetje të madhe, edhe e kuptoj ku do dali. Pikërisht televizioni juaj, dje ka dhënë një kronik goxha të strukturuar, normale, të një informacionin nga shteti fshinë që ishte që senati parlamenti Parlamenti Italian që ka dekriminalizuar, ka hequr shpëtërimin dhe tyres, kur e bën, po e bën Meloni, e bën politika atje, cile ka arta në qeveri zonja Meloni, sepse dje që gjukasit dhe dje ka patur sile në taj politikës, ose për shpëtërimin dhe tyres të cilët i ka majtë të zvarë për vite në politikë dhe nuk kanë zjerë në gjësh, e shkeq përdorër, por këtu nuk është kjo moment, pëse nuk është kjo moment, sepse Meloni patëra e qikrujmë, tërë dhe saj kanë të tyrën e pasër dhe mëra kërkuar një gjithë të tjilë, sepse nuk po akuzonë për vepër të lartë të korupcioni edhe qeveria saj që të kjetë persona politikë për para drejtsis, dhe ne nuk kemi një të kushe sot, dhe duhet marë edhe gjithë praktika europiane, dhe sot ne kemi problemet të marë për korupcioni dhe perceptimi qytetarë, apo Departamenti Amerikanë Shtetit, apo organizët tjera europianë, të cilët qoftë organizatë e kombët bashkura, edhe të qenë këto Europolë, shumë organismet tjerë e janë zjerë problematika shumë dhajë në Shqipëri. E qartë. Zojësura, shumë velim dhe e që i gjemendek, në e si të bisedonim. Në program dërkohë të shkojmë në publicitet, këtë jemi pas pak.